أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Të nderuar vëllezër dhe motra, më lejoni që fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Selam alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqa, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi ne, familjet tona dhe mbarë njerëzimin në përgjithësi. Fillimisht më lejoni që në emrin tim, në emrin në cilësinë e nënkryetarit të komunitetit musliman shqiptar në Zvicër, t'ju uroj për muajin e Ramazanit, duke lutë Allahun fuqiplotë që këto ditë të agjërimit të cilat ne i kemi kaluar, inshallah Zoti na i pranon nga mëshira dhe rahmeti i tij. Dhe njashtu lusim Allahun fuqiplotë që ditët e mbetura të agjërimit, inshallah Zoti na jep shëndet dhe të mira, që t'i plotësojmë edhe ditët e mbetura të muajit të Ramazanit. Përderisa ja jemi në muajin e madhërishëm të Ramazanit, kemi parasysh se Ramazani është një muaj i veçantë prej 12 muajve, Ramazani është një muaj i veçantë, një musafir i veçantë që troket një herë në vit në dyert tona. Dhe me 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 kënaqësinë më të madhe, ne muajin e Ramazanit e shohim në këtë mënyrë si muaj të Kur'anit. E shohim muajin e Ramazanit si muaj i vlerave dhe specifikave. Muaji i Ramazanit është muaj i ndryshimit, është muaj i faljes, është muaj i mëshirës, është muaj i ndërmjetësimit, është muaj i Kur'anit, është muaj i bujarisë, muaj i durimit, i shpresës, i lutjeve, i moraleve dhe mbi gjitha muaji i Ramazanit është muaj i ndryshimit dhe atë ndryshimin më të madh që ne synojmë të arrijmë brenda muajit të Ramazanit është takvallëki, sinqeriteti. Andaj edhe sot do të mundohna t'i them disa fjalë rreth qëllimit të agjërimit. Pse ne e kemi obligim agjërimin? Pse duhet të agjërojmë? Pse Allahu fuqiplotë me madhërinë e tij na e ka bë obligim agjërimin e muajit të Ramazanit? Të nderuar vëllezër dhe motra, agjërimi nuk është thjesht ne që të agjërojmë, të agjërojmë ndalojmë nga ushqimi dhe pijet tona prej kohës të imsakut, syfyrit e deri në kohën e iftarit. Por Ramazani është edhe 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 me, mbi gjitha edhe është edhe më madhështor, duke pas parasysh se ne fillimisht i kemi tri lloje të agjërimit, kemi agjërim, domethënë të, të njerëzve të zakonshëm që e, përveç pijes dhe ushqimit që largohet, ndërsa nuk largohet nga veprat dhe veset e liga. Andaj kjo është një agjërim vërtet i zakonshëm që ndoshta një pjesë thuja edhe e bën këtë, ndërsa kemi agjërim të veçantë që ne besimtarët përveç agjërimit, përveç ushqimit dhe pijes që largohemi, ne largo agjërojmë edhe me shqisat e tona, agjërojmë me sytë tanë, agjërojmë me durët e tona, agjërojmë me veshët e tanë, agjërojmë me gjuhën tonë, që nënkupton që vërtet përveç agjërimit, thash, përveç pijes edhe ushqimit që largohemi ne për kohë të caktuar, ne e, vërtet e bindmi vetveten dhe besimtari jo vetëm në këtë muajin e Ramazanit, po duhet jetë edhe jashtë Ramazanit i tillë që e, të agjëron, domethënë, me syrin e tij të mundohet mos ta sheh të ndaluarën. Me veshin e tij mos ta ndëgjon atë të cilën nuk e kënaq Allahun dhe pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe atë të cila realisht nuk dohet ta ndëgjoj. Duhet ta agjëroj edhe me duart e tij që edhe mbrenda Ramazanit, po edhe jashtë Ramazanit mos ta merr atë e cila me duart e tij nuk është e, e tij dhe mbi gjitha ta agjëron edhe me gjuhën e tij që ta ruan gjuhën e tij që në veçanti në Ramazan, po edhe jashtë Ramazanit, po në veçanti në Ramazan, të jetë i kujdesshëm që e, gjuha e tij çka flet, sa është e ëmbël, sa është e afër me njerëz, e, atë me ata të cilët edhe në xhami, edhe në rrugë, edhe në punë, edhe në familje, pa marrë parasysh, duke pas parasysh fjalën e vetë pejgamberit alayhi salatu wassalam, ku na thot pejgamberi alayhi salatu wassalam se ka shumë njerëz të cilët agjërojnë, po prej agjërimit të tyre nuk përfitojnë asgjë përveç e, pijes dhe e, ushqimit. Domethënë, vetëm janë largu mirë, po aty ndoshta mund të themi që e kanë kry një obligim, por realisht nuk e kanë sevapin dhe shpërblimin e agjërimit, për të cilën Zoti fuqiplot e ka bën obligim agjërimin e Ramazanit. Dhe Kur të ndalmi dhe të mendojmë se pse pikërisht Allahu fuqiplot na i obligoi agjërimin e muajit të Ramazanit, kur flet Allahu xhelleshanuhu në kaptinën El Bekare, Për ajetet e agjërimit na thot Zoti n'Kuran Bismillahir Rahmanir Rahim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na thot Allahu fuqiplot o ju të cilët keni besuar u është bërë obligim agjërimi i mujit Ramazanit ashtu siç ka qenë obligim edhe te popujt tjerë para jush. La'allakum tattaqun në mënyrë që të arrini devotshmërinë dhe sinqeritetin. Pra, qëllimi kryesor të nderuar vëllezër dhe motra që ne e, synojmë të arrijmë për me, përmes mujit agjërim, përmes agjërimit mujit Ramazanit dhe prej qëllimeve jo të vetme, po mbi gjitha kryesore që Allahu fuqiplot na i ka bë obligim agjërimin e mujit Ramazanit është që ne përmes agjërimit një mujor të arrijmë shkallën e devotshmërisë sinqeritetit. Si me e kuptu se sa na jena të sinqert? Në rend parë, njeriu duhet me qenë i sinqert me vetveten e tij, me Allahun fuqiplot, me familjarët e tij, me bashkëpunëtorët e tij, në punë, në xhami, në rrugë, vërtet me qenë i sinqert në sjelljen e tij, në, në fjalën e tij, në përshëndetjen e tij, në çdo gjë me pas, me një fjalë në gjitha veprimet me qenë i sinqert. Si me e kuptu ne se sa jemi të sinqert dhe çka është sinqeriteti, çka është e, takvallëki. Në këtë ma s'miri na i ka përshkruar Adi Aliu radiallahu anhu, kur e kanë pyet se çka është ma hijel takwa, çka është devotshmëria, çka është sinqeriteti, Aliu radiallahu anhu uh, ju është përgjigj me katër çështje. Ka thonë sinqeriteti është e, pika e parë, nëse dikush dëshiron me ditë se sa është i sinqert, pika e parë është el khauf min el xhelil, thot ta kish frikë Zotin. Me thonë, nëse do dikush me ditë vërtet sa është i sinqert, sa është i devotshëm, në raport me çdo veprim, mbi gjitha me krijuesin fuqiplot, me Allahun xhelleshanuhu, është El khauf min el xhelil sa në ne e kemi frikën ndaj Allahu xhelleshanuhu, jo me pas frikën ndaj Allahu xhelleshanuhu kur të jem në xhami para njerëzve, kur të jem në punë ndoshta para njerëzve ose me një me një vend ku është publik. Mirëpo me pas frikën ndaj Allahu xhelleshanuhu në çdo moment, në çdo kohë. Me e di që nëse nuk të shohin të tjerët, të sheh Allahu fuqiplot. Këtë i kemi i kemi kemi tregime të shumta, megjithatë do i përmendim një, një dy tregime shumë të shkurta që me e kuptu vërtet se sa si njeriu do të me e pas atë frikën ndaj Allahu xhelleshanuhu në veprimet e tij. Ë në kohën e Omerit radiallahu anhu, përderisa ka qenë e, pas e vdekjes pejgamberit alayhi salatu wasalam, udhëheqës i muslimanëve është bë Ebu Bekri dhe pas vdekjes së Ebu Bekrit, Emirul Muminin pra udhëheqës muslimanëve ju ka pri Omer radiallahu anhu. Dhe Omeri radiallahu anhu një herë prej herëve si halife i muslimanëve merr rrugën prej në Medine për në Mekke dhe gjatë rrugës sheh një çoban duke i rujt dhent bagëtitë e tij edhe ju drejtohet do me e testu se që vërtet se sa është i sinqert, sa është i besueshëm si njeri. Edhe e pyet thot ja rai, o çoban, thot a ki mundësi me na e dhon një dele, thot që ne ta prejmë, se jemi udhëtar. Ai pa e njoftë se kjo është Emirul Muminin e, e Omeri radiallahu anhu, duke pas parasysh se në atë kohë nuk kanë qenë mediat ose fotografitë që me pas ose rrjetet sociale që një ndoshta sot është shumë më lehtë me njoft njëri tjetrin edhe me pa bile s'paku figurativisht. Ai po i thot, o zotëri, thot, ta kisha dhanë me gjithë dëshirë, thot, një, një, një dele, e, për me e pre, për ushqim, mirë, po thot, unë jam vetëm çoban, unë jam vetëm rojtar, thot, janë pronarit tim. Omeri radiallahu anhu do të shkon edhe ma larg. Thot, s'është problem, thot, thuj pronarit tonë, thot, e ka hongër ujku. Edhe, thot, përfundon puna, thot, o zotëri, I nderum, thot, unë i tham pronarit tim që e ka hangër ujku. Po çka me i thonë Zotit tim në ditën e gjykimit? Çka me i thonë Allahut fuqiplot në ditën e gjykimit? Shiqone subhanallah, çoban, jo në cilësinë e nënçmimit, po ndoshta në kuptimin mund dikush ta kupton se ndoshta njerëz edhe të pashkollum, edhe si ka qenë i tillë, mirëpo besueshmëria, besimi i tij, frika ndaj Zotit, sinqeriteti i tij në punën e tij ka qenë vërtet jashtëzakonisht i madh. Andaj e, edhe ne sot vërtet në veprimet tona, në sjelljet tona, mbi gjitha dëshirojmë që edhe për agjërimin tonë që do të dalmi para Allahu xhelleshanuhu, ne në rend parë do të mendojmë ta kënaqmi Zotin, si Zoti të jetë i kënaqur me ne, radia, domethonë prej nesh e jo në të tjerët dhe ky kështu ju përgjigj pra, ky çobani kështu ju përgjigj Omerit radiallahu anhu se unë Lehtë ndoshta t'i them uh, pronarit që e ka hongër ujku, po Zotit tim çka t'i tham ditën e gjykimit. Pra, ka pas frikën, vërtet e frika ndaj Zotit që në çdo moment, në çdo kohë, në çdo sekond Allahu xhelleshanuhu na sheh. Dhe po të një rast tjetër në kohën e Omerit radiallahu anhu ka kemi raste të shumta, po megjithatë me e pa se sa është ajo bindja, sinqeriteti që ne dohet me pasën e, në raport me Allahun fuqiplot dhe mbi gjitha të nderuar vëllezër dhe motra, pikërisht agjërimi i Ramazanit e, prej qëllimeve kryesore është kjo se me arritën e Një rast Omeri radiallahu anhu duke kaluar natën rrugëve të Medinës e ndëgjon një bisedë mes nanës dhe vajzës saj. Duke i thënë nana vajzës saj thot shtoja qumshtit edhe pak ujë që nesër kur dalmi me e shit. Ai thot oj nan, thot këtë e ka ndalu e, Omeri edhe nuk guxojna me ba një gja të tillë. Haliful Muminin, ai thot Omeri nuk na sheh n'këtë kohë. Thot nëse nuk na sheh dhe nuk na ndëgjon. Mirëpo edukimi i një vajzës të mirëfillt, e thot nëse nuk na sheh Omeri, na sheh Zoti i Omerit. Subhanallah, edhe kjo t'jep me kuptu se sa është sinqeriteti, besimi, frika në Allahun xhelleshanuhu. Pra, prej shejave nëse dëshirojmë me ditë se agjërimi, a na ka lon ndikim mesin në vetveten tonë, në rend parë, është Shej e parë që ka thënë Ali radiallahu anhu është el khauf min el xhelil me e pas frikën Zotit. Kjo është një shej i parë i devotshmërisë, i sinqeritetit. E dyta, e, thot el amel bit tenzil. Përveç që e kemi frikën e Zotit, ne m'u munduar el amel bit tenzil me u munduar me e punu në bazë Kur'anit, fjalës Allahut në bazë udhëzimeve që na kanë zbrit nga Allahu xhelleshanuhu përmes Xhibrilit tek pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe përmes pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe për mbarë njerëzimin. Ë sa ne po mundohemi me e zbatu Kur'anin, sa ne po mundohemi me me qenë në përputhshmëri me me fjalët e Allahu xhelleshanuhu dhe me porositë e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Edhe kjo shej cilësia e dytë, sifati i dytë i një besimtarit se vërtet me e ditë vetveten se nuk ka nevojë ne t'ju drejtojmë dikujt, ti je njeri i sinqert, njeri takva. Çdokush ne ta sheh vetveten. Çështja e parë, a e ki frikën Zotit? Është një shej prej shejave devotshmërisë. 2. Sa ne po mundohemi, sa unë po mundohna të punoj me Kur'anin. 2. 3 është el istidad li yawm ar-rahil. Sa ne pregaditmi për atë ditë që kemi me dalë para Allahu xhelleshanuhu. Është pika e tretë, cilësia e tretë, është sifati i tretë i një besimtarit që do të që, që nëse dëshiron vërtet me me e kuptu se sa është e, i sinqertë dhe sa është i devotshëm në veprimet e tij e që ne thamë edhe një herë përmes Ramazanit ne dëshirojmë që të arrijmë të arrijmë shkallën kryesore të devotshmërisë dhe sinqeritetit. Frikën ta kemi ndaj Allahut një, dy, po mundohemi me punu mbas Kuranit 3, el istidad li yawmir rahil, sa ne po pregaditmi për atë ditë që do të dalmi, ta lamë këtë botë dhe do të dalmi me i dhënë Zotit llogari, do të dalim me i dhënë Allahut fuqiplot e llogari për veprimet e jetën tonë, veprimet tona dhe çdo minutë dhe frymëmarrje që ne e kemi marrën, që dohet me përgatit, do do ne jemi të vetëdijshëm se e, e kemi një, një fillim po e kemi një mbarim, edhe jo vetëm ne, po çdo gjë që ekziston, si Zoti n'Kuran na ka thënë kullu shay'in fan, Wa yabqa wajhu dhul jalali wal ikram. Çdo gjë do të përfundon përveç madhërisë Zotit. Dhe andaj edhe ne e dimë një fund dhe përderisa e dimë një fund prej shenjave devotshmërisë dhe sinqeritetit është me u përgatit për ditën që do të dalmi para Allahut dhe cilësia e katërt dhe e fundit prej njerëzve devotshëm sinqert që i ka përmend Aliu radiallahu anhu ka thënë er-rida bil kalil me kon i knaqt dhe me qenë falënderues ndaj Zotit edhe me atë që e posedon, edhe nëse është e paktë. Kjo nuk do të thotë që ne mos të angazhohemi, mos të punojmë, që të arrijmë edhe më shumë. Mirëpo megjithatë, me atë që e posedojmë, t'i thojmë t'i, t'i thojmë Zotit elhamd, falënderimi të takon vetëm ty o Zot për çdo nimet, sado të jetë i vogël, mbi pa, për arsye se nimetet e Allahut janë të shumta dhe ne në çdo moment, në çdo kohë duhet të jemi falënderues ndaj Allahut fuqiplot. Andaj të nderuar vëllezër dhe motra për këtë për fund, Lus Allahun fuqiplot që ne e, të na shpërblen për agjërimin e Ramazanit që e bajmë, për leximin e Kuranit, për sadakatet tona, për namazet e tona, namazin e teravijes dhe çdo për lutjet e tona inshallah Zoti na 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 i pranon dhe çdo veprim që ne e bëjmë gjatë muajit të Ramazanit, inshallah Allahu xhalleshanuhu na bën prej atyre të cilët vërtet e kemi me një nijet pastër, me një nijet sinqert dhe mbi gjitha ne që agjërojmë duhet ta kemi parasysh prej qëllimeve kryesore të agjërimit, pse ne agjërojmë. Është Zoti në Kur'an na ka thonë la'allakum tattaqun, në mënyrë që të arrijmë shkallën e devotshmërisë dhe sinqeritetit dhe ne u mundum me i thonë disa fjalë se çka është sinqeriteti dhe në sjellje, në veprime, në jetën tonë në përgjithësi, Allahu na bëftë prej tyne. Allahu na bëftë që ne, Zoti na bëftë që ne vërtet të mundohemi maksimalisht që ta shfrytëzojmë muajin e Ramazanit, se muaji i Ramazanit është muaji që më së shumti ne kemi mundësi me e ndryshu dhe me u afru me Allahun xhelle shanuhu. Krejt për fund, edhe një herë e lus Allahun xhelle shanuhu, siç e lutëm në fillim dhe në fund, që ditët e agjërimit të Ramazanit që i kemi agjëru, inshallah Zoti na i ka pranu nga mëshira dhe rahmeti i tij dhe ditët e mbetura të agjërimit, inshallah Zoti na jep shëndet dhe mirësi në jetë dhe begati që të arrijmë ta përfundojmë muajin e Ramazanit. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum astaghfiru min kulli dhanb innahu huwa ghafurur rahim.